por, ju lutem, respektoni orën 12:00! Nëse ju e vendosni në orën 11:50 të ndërprisni bojkotin dhe të vini në seancë, është e drejta juaj, por unë nuk mund të vij pas agjendës suaj. Shumë faleminderit! Raporti i Këshillit... Urdhëro, replikë, urdhëroni! Së pari, zoti Kryetar, ju keni detyrimin të na njoftoni ne 48 orë përpara seancës, na keni njoftuar të premten pas orarit zyrtar, dhe kjo është përgjegjësi juaja. Deputetët janë njoftuar për seancë plenare dhe rendin e ditës, për shkakun tuaj, pas orarit zyrtar. Së dyti, po jua përsëris, sekretaria, me urdhrin tuaj, nuk ka pranuar që nga mëngjesi depozitimin e asnjë pyetjeje. Është e pavërtetë, është e pavërtetë që pyetjet janë tentuar të depozitohen pas nisjes së seancës plenare. Në një interpretim të gabuar të Rregullores që ju keni bërë, se 121/1, pika 3, e mësuat tani, sekretaria që nga mëngjesi na thoshte duhet t'i kishit depozituar 24 orë përpara. 24 orë përpara ne nuk kemi ku t'i depozitojmë. Kuvendi është i mbyllur dhe nuk ka rrugë institucionale për të depozituar pyetjet. Ne nuk kemi nisur akoma raportimet e institucioneve. Kemi një pikë fillimisht në rendin e ditës, raportin e Këshillit të Integrimit. Është koha e mjaftueshme që sekretaria të marrë në dorëzim pyetjet e deputetëve, t'ua shpërndajë titullarëve të institucioneve dhe ata të kenë të gjithë kohën e nevojshme për t'u përgatitur për t'u dhënë përgjigje deputetëve. Pse do të duhet t'ua mohoni një të drejtë, që ua njeh Kushtetuta dhe Rregullorja e Kuvendit, deputetëve të opozitës? Ju ka ngelur vetëm të na mohoni edhe të drejtën e fjalës. Na e njeh Rregullorja e Kuvendit. Afatet nuk caktohen sipas mendjes së secilit prej nesh. Kur thuhet “skadon ditën pasardhëse”, ditën e parë të punës, do të thotë skadon të hënën, që do të thotë gjatë gjithë ditës së hënë ne jemi absolutisht të legjitimuar të depozitojmë pyetje në sekretari. Prandaj, ju lutem, respektoni Kushtetutën, Rregulloren e Kuvendit, lejojini deputetët të depozitojnë pyetje. Nuk është përgjegjësi... Përfundoni. ...që ju e keni caktuar seancën plenare të premten pas orarit zyrtar. Nëse do të na e kishit njoftuar seancën plenare të enjten, të jeni të sigurt që pyetjet do të ishin depozituar të premten. Por ju kujtoheni ta bëni rendin e ditës pas orarit zyrtar dhe pastaj u kërkoni përgjegjësi deputetëve pse s'kapin 24 orë përpara. E kanë të pamundur dhe kur e kanë të pamundur, prevalon një e drejtë kushtetuese e deputetëve. Vijnë për të raportuar titullarët e institucioneve, do të duhet t'i drejtojnë pyetje deputetët. Është Kushtetuta mbi çdo afat që përcakton Rregullorja dhe nuk mund t'ua mohoni deputetëve fjalën dhe të drejtën për të bërë pyetje. Prandaj, zoti Kryetar, edhe për të vijuar në normalitet, sepse ndryshe nuk mund të ketë normalitet në qoftë se ju na e hiqni të drejtën e fjalës, lejojini deputetët të depozitojnë pyetjet, të dëgjojmë titullarët e institucioneve, të kemi mundësi t'i marrim përgjigjet prej tyre dhe të fillojmë seancën normalisht. Faleminderit! Nuk e di për çfarë folët, sepse unë më duket e sqarova. Nuk thashë pse nuk i keni sjellë ditën e shtunë, ju dhashë plotësisht të drejtë që e shtuna dhe e diela janë ditë pushimi dhe nuk llogariten tek afati 24-orësh, por ju thashë vetëm që ditën e hënë duhet të vinin para seancës, sepse kështu ka qenë edhe me Rregulloren e vjetër madje. Ka qenë 5 minuta para seancës, e bëmë 24 orë. Nuk po e quajmë afatin 24 orë për shkak të fundjavës, por nuk mund t'i sillni pas orës 12:00. Nuk është e vërtetë që nuk janë pranuar pyetje, madje kemi pyetje të depozituara. Nëse nuk do të ishin pranuar, nuk do të kishim pyetje të depozituara. Kemi pyetje të depozituara nga kolegë të Grupit Parlamentar të Partisë Demokratike, konkretisht janë 4 pyetje të depozituara nga zonja Zhupa para orës 12:00, të cilat janë pranuar dhe janë futur në program. Pas orës 12:00 nuk më jep të drejtën Rregullorja të pranoj pyetje. Shumë faleminderit! Kalojmë te pika tjetër, raporti i Këshillit Kombëtar të Integrimit Evropian për vitin 2025. Në mbështetje të ligjit nr. 15/2015 “Për rolin e Kuvendit në procesin e negociatave dhe anëtarësimit të Republikës së Shqipërisë në Bashkimin Evropian”, të ndryshuar, dhe nenit 103 /2 të Rregullores së Kuvendit. Gjithashtu, në bazë të shkresës nr. 2340 Prot., datë 22.5.2026, të bashkëkryetarit të Këshillit Kombëtar të Integrimit Europian, prezanton sot raportin vjetor zoti Taulant Balla. Zoti Balla, fjala për ju, koha deri në 10 minuta. Zoti Kryetar, Të nderuar deputetë, Sot shqyrtojmë raportin vjetor mbi veprimtarinë e Këshillit Kombëtar të Integrimit Europian, pasqyrë e një viti intensiv, përgjatë të cilit Shqipëria ka hyrë në një fazë shumë vendimtare të rrugëtimit tonë për t'u ribashkuar me Europën. Dhe nuk flasim më sot për hapje negociatash, jemi në momentin që flasim për mbyllje kapitujsh. Më 26 maj të këtij viti u mbajt Konferenca e 8-të Ndërqeveritare mes Shqipërisë dhe Bashkimit Europian, gjatë së cilës u konfirmua përmbushja e piketave të ndërmjetme për grupkapitullin e themeloreve, duke hapur kështu zyrtarisht fazën tjetër, atë të mbylljes së kapitujve të negociatave për marrëveshjen e anëtarësimit të Shqipërisë në Bashkimin Europian. Ndërkohë, javën e kaluar Shqipëria shënoi një tjetër sukses. Më 14 korrik ne mbyllëm 3 kapituj, që ishte 25-a “Shkenca dhe kërkimi”, 26-a “Arsimi dhe kultura” dhe kapitulli 30 “Marrëdhëniet me jashtë”, në fakt, një kapitull që e kemi mbyllur shumë kohë më parë, sepse Shqipëria jonë e përbashkët shkëlqen në aspektin e njësimit të orientimit të politikës së saj të jashtme të sigurisë 100% me vendet anëtare të Bashkimit Europian dhe me vetë Bashkimin Europian. E pra, zonja dhe zotërinj, jemi në një moment historik për vendin, pasi për herë të parë përgjatë këtij procesi të zgjatur, procesi i integrimit ka hyrë në atë fazën më konkrete, më intensive, ku secili prej nesh dhe grupet tona parlamentare duhet ta shohë veten si një kontributor i pazëvendësueshëm në këtë moment intensiv negociatash, për ta përmbyllur procesin e negociatave në Krishtlindje të vitit të ardhshëm. E pra, ky nuk është vetëm vlerësimi ynë, ky është pikësëpari vlerësimi i atyre që na monitorojnë, ose vlerësimi i atyre në institucionet që ne do ta shohim Shqipërinë tani më jo për pas disa vitesh, po mund të numërojmë edhe me muaj si pjesë përbërëse. Flas këtu për Parlamentin Europian, ku bashkë me kolegët që ishin prezentë në bisedat me eurodeputetët, po flisnim edhe për numrin e eurodeputetëve që Shqipëria do të ketë, diku ke 12 ose 13 eurodeputetë. Dhe meqenëse jam te Parlamenti Europian, gjej rastin të rishpreh falënderimin e merituar përkundrejt jo 483 eurodeputetë si numër, por të një fakti që duhet të na bëjë krenarë. Shqipëria ishte vendi, është vendi që mori më shumë vota pro në rezolutën përkatëse, krahasuar me të gjitha vendet e tjera të Ballkanit Perëndimor. Është shumë domethënëse për të kuptuar se çfarë mbështetje ka dhe këtu të falënderojmë të gjitha grupet politike të mëdha, pa asnjë dyshim Partinë Popullore Europiane, që mbetet bashkë me socialistët dhe demokratët, dy grupet udhëheqëse në mbajtjen hapur të dyerve të Bashkimit Europian për valën tjetër të zgjerimit, ku Shqipëria jonë e përbashkët bashkë me Malin e Zi, ndoshta edhe me Islandën, të shohim se si do të shkojë referendumi, mund të jenë vendet që do të jenë në valën tjetër të zgjerimit. Ky rezultat është një sinjal i fortë politik se Shqipëria shihet sot si një nga vendet më të avancuara të procesit të zgjerimit dhe se reformat e ndërmarra kanë krijuar besim nga institucionet europiane për atë që po bën Shqipëria në vijimin, thellimin, konsolidimin e këtij procesi deri në anëtarësimin e plotë. Aq domethënës është fakti se edhe Eurobarometri i fundit konstaton që jemi vendi ku mbështetja për procesin e zgjerimit. pra të anëtarësimit të Shqipërisë në Bashkimin Evropian, është më e larta në të gjitha vendet e rajonit. 92% e shqiptarëve e mbështesin anëtarësimin e Shqipërisë në Bashkimin Evropian dhe kjo reflektohet në fakt edhe në kontekstin politik të mënyrës se si konfigurohet sot Kuvendi i Shqipërisë, ku dy partitë kryesore politike mbështesin hapur këtë proces. Dhe kjo është ndoshta pasuria më e madhe politike që ka Shqipëria sot duke konfirmuar atë që rilindasit tanë shkruanin shumë, shumë vite më parë se ne se për ne shqiptarët dielli lind andej nga perëndon. Sepse integrimi evropian nuk është projekti i një qeverie apo edhe vetëm një shumice parlamentare, është projekti kombëtar i shqiptarëve dhe kjo ka qenë qasja jonë, gjithmonë të mirëpritur kontributi i çdo deputeti në këtë sallë, edhe atyre të opozitës, dhe mezi pres, ndoshta më datë 23, pas ndërprerjes së kësaj faze të shkurtër të bojkotit tuaj parlamentar, të keni mundësinë të votoni një numër të konsiderueshëm ligjesh që janë pjesë e punës që Shqipëria duhet të bëjë, pas një viti pothuajse, pas dy sesionesh parlamentare, mendoj që ka ardhur koha që opozita parlamentare të votojë një ligj të vetëm që lidhet me anëtarësimin e Shqipërisë në Bashkimin Evropian. Tani shkojmë tek Këshilli Kombëtar i Integrimit në këto 4 minuta të mbetura, që kur e ideuam bashkë me kolegen Majlinda Bregu, si dy propozuesit e ligjit plot 12 vite më parë, menduam të krijojmë një pikë takimi në Kuvend mes qeverisë, institucioneve të pavarura, shoqërisë civile, komunitetit të biznesit, akademisë, partnerëve ndërkombëtarë, shoqërisë civile dhe konstatoj se gjatë vitit 2025, në raportin që është përgatitur nga ekspertët që asistojnë komisionin, janë trajtuar tema me rëndësi që lidhen me negociatat, siguria ushqimore, mbrojtja e konsumatorit, lufta kundër piraterisë digjitale, audiovizive së fundmi, edhe çështje të tjera që lidhen me përafrimin e legjislacionit shqiptar me acquis communautaire. Pra, njëkohësisht është përfunduar dhe procesi i renovimit të anëtarësisë së Këshillit, duke garantuar përfaqësimin e organizatave të shoqërisë civile. Vlerësoj shumë që me rastin e ndërprerjes së këtij bojkotit të shkurtër, të riktheheni plotësisht edhe në detyrat përfaqësuese në kuadër të Këshillit Kombëtar të Integrimit, duke qenë se ndryshimet në rregullore i votuam me konsensus, pra e tejkaluam dhe atë debatin që patëm për çështjen e Komisionit për Europën dhe Punët e Jashtme, sepse u votua me konsensus, atëherë besoj që tani është koha që të riktheheni edhe në Këshillin Kombëtar të Integrimit. Dy fjalë për raportin 2026 të Komisionit Evropian për shtetin e së drejtës, duke e parë me sytë objektiv se Shqipëria ka hyrë në një fazë të re konsolidimi institucional. Komisioni Evropian ka vlerësuar përfundimin e procesit të vetingut, përfshirë fazën e apelimit, duke theksuar se ky proces ka arritur pavarësinë, integritetin, llogaridhënien e sistemit të drejtësisë. Tani më pjesa e apelimit po bëhet nga Gjykata Kushtetuese, e cila duhet mbështetur në përfundimin e plotë të këtij procesi. Reforma në drejtësi po jep rezultate konkrete përmes zbatimit të strategjisë ndërsektoriale të drejtësisë, forcimit të institucioneve të reja, konsolidimit të standardeve europiane dhe duhet të jemi krenar që raporti evidenton rezultatet e Prokurorisë së Posaçme kundër krimit të organizuar dhe korrupsionit, sepse janë rezultate të cilat kanë konsoliduar diçka që vite më parë në këtë sallë, 10-12 vite më parë, kur lexonim raportet e komisionit, thonim duhet një track record, duhet një regjistër i rasteve të korrupsionit të nivelit të lartë dhe jemi në kushtet që mund t'i lexojmë qartazi këto rezultate. Dhe po ashtu mendoj sa i përket forcimit të rolit të Këshillit Kombëtar të Integrimit, mendoj që në detyrat që duhet t'i shohim me kujdes bashkë me bashkëkryetaren, ndjekja e rekomandimeve të Komisionit Evropian, forcimi i bashkëpunimit ndërinstitucional, rritjes së ndërgjegjësimit publik për procesin e integrimit dhe po aq i rëndësishëm është komunikimi me qytetarët. Integrimi evropian nuk mund të mbetet një proces teknik i kufizuar vetëm në këtë pjesën e tryezës së negociatave, por duhet të jetë një proces kombëtar i kuptuar, i mbështetur nga çdo qytetar shqiptar. E pikërisht për këtë arsye, Këshilli duhet të vijojë të organizojë forume tematike, konsultime publike, aktivitete ndërgjegjësuese, në mënyrë që ta bëjmë atë një instrument në duart e qytetarëve për të dëgjuar gjithkënd që është i përfshirë në proces. Prandaj, për ta mbyllur, vetëm 30 sekonda, zoti kryetar i Ta përfundojë fjalën, të lutem. Sot Shqipëria ndodhet më pranë Bashkimit Evropian se në çdo moment tjetër të historisë së saj. Kjo është arsyeja pse përgjegjësia jonë është më e madhe se sa kurrë. Integrimi evropian nuk është projekt i një shumice, por është projekt i gjithë shqiptarëve, një projekt kombëtar dhe projekti që mbështetet nga 92% e qytetarëve. Kjo duhet të jetë linja jonë orientuese. Mos e shikoni bashkëpunimin për hir të integrimit si një tradhti të partisë, por shiheni si një shërbim ndaj Shqipërisë. Faleminderit. Faleminderit! Zonja Tabaku, si bashkëkryetare, ka kërkuar të shprehë mendimin.